Çështje e këtyre cilët e kanë bërë emocionin e mosbesimit dhe këtyre cilët janë aktualisht qeveri, të marrin vendimarje, pozicioni jonë është shumë i qartë. Po aje qëfar është kryesore në këtë moment? Kosova, përkatësi qytetarët tanë, po ballafaqohen me një problem i cili o pandemia kjo shëndetësore, po pjesa tjetër që ka është shumë e rëndësishme, është pjesa cilat do t'jenë pasojat pas kësaj pandemie, po besojmë pas 2 mujve, e 3 mujve kur mund të i kalujmë në tërsi pandemin. Është pjesa socioekonomike, do të drejt për drejt sektori privat. Kemi të bëjmë me 280.000 punojnë në sektorit privat si cilët sot po rrezikojnë të vetën skema sociale. Jo, për kundrazi, kjo është me të regu si na nuk jena ndalë asë në lukte se kemi ndalë asë në pandemi. Ne duhet të respektojmë instruksionet e Institutit Kombëtar Shëndetësis, po aktualisht në bashkë pak e hisë që kam mendjen për fushat elektorale dhe për mendjet për shtetit. Ta krymë këtë pjesën e ranë cilën e kemi, t'jemi të sukseshëm, mos ta mashtrojmë vetë vetën, që se kemi vërtet të infektuar t'i identifikojmë ata se nuk është marrë, edhe ta ndalim zinxhirin e infektimit. Momentin që e kalojmë këtë rrezik i cili o për shëndetin e njerëzve, është edhe kjo pjesa ekonomike cila tash ndërmarrësi t'i ruajmë edhe t'i ecim përpara. Pastaj për politikë, këta e ndodhë, që nuk kanë vakt sot.